Përshëndetje Alketa, mirë se edhe në 25 fitet e privis. Përshëndetje edhe një herë. Umet me thonë po shpresojmë që kena me kalu mirë, se dihet që kena me kalu. Uroj. Hajde, ajo gati për 25 pytjet. Ta. Po e nisem. Më mirë të intervistosh apo të intervistohesh? Të intervistoj. Në se që në rëndhan. Po edhe të intervistohem, po mjep kratësi, po për ndryshe po. Shpalos shumë nga vetja, nga horizonti im, kur intervistoj tika. A i vjen kjo që po të bëj pak më një ciklet, që jam të intervistu? Jo, e kam marrë shumë me qetësi këtë punën e 25 pytjeve, mirë. Personazhit që ke ëndër ta intervistosh? Një gazetar ka shumë ëndra, ka shumë personazhe që interesojnë, profilet të ndryshme. A i ka vdekur? Nuk është ma, Steve Jobs që ka bërë revolucion në mbar botën. Do të doja që të kisha mundësin të intervistaj. Okej. Okay. Kolegu apo kolegja që e ke ma për zemër? Që e veçon dorësta prej tjerve? Po, është e ditur. Delfina Krasniqi është një kja ime më e mire dhe... Jo kolegja, është shoqja, është njeri shumë i dashur për mua. Është vajzë fantastike. E kemi tash edhe një pyetje tjetër për kolegë. Një gjë që të asaron të agroni gjatë bashkë prezentimit në mëngjes. Ska gjë që më asaron të ajë, me të drejtën, është djelosh në se cilë pikpamje, në se cilin moment gjenë diçka që e te i kalojmë me busjeshe, nuk më asaron. Është raport i shëndosh kolegial, nëse kam në i mera kjetën pa problem, por jo, ska diçka që më asaron. A preket kur jathu? Jo, hiq, jo, nuk preket, bile ja bëra një prank për një prillin, ja bëra një shakat, pa krip. Mendova se mu prek, por... Tregon ai, pa, haj, tash se, pash po m'intereson. Jo, e keri YouTube. Ja bëra po... se di, gjithë ditës kam qenë merak nëse ka mund të përjetoj vërtet shumë keq, po... Ska problem, se prej me e mund të apresaj. Kjo do me thonë një lidhje shumë e shëndos me shë kolegve. Vërtet. Lëndalimi pak të acarimin që e ki pak me vetën tënde, gjatë karirës tënde, cili është një gabim ndoshta që e ke bo dhe s'kishe pas dëshirë me përsërit? Kam thënë një moment tjetër, përgjithsisht kam ecë me këmbë në tokë gjithë këti rrugëtimit tim, që disa e quajnë karirë, disa e quajnë sukses, disa e quajnë famë. Unë kam preferuar ta quaj punë. Punë e përditshme, e palodhur. Jam matë shumë për se cilin veprim që kam marrë. Se di, nëse dhe urojt mos kem bërë gabime në këtë pjesë. Se di, nuk numrojnë do një gabim. Jo që jam e pagabushme, por vërtet për posatyre linguistike që ndodhin gjusore, diçka të rëndë për vendimet e jetës time, jo, nuk kam. Ska mas një pengë. Cili është një moment do shta që i ke ndje bryllat në karjerën të ande? Në funën që po thute? S'kam ndjerë bryllat. Unë kam bërë gjërat që kam dashur gjithmonë. Kam pasur mirë kuptimin e njerëzve tek të cilët kam besuar dhe ata kam pas po ashtu besim tek unë dhe puna ime. Nuk kam ndjerë bryllat, nuk kam bërë punë bryllat, shas njerë. Nuk, jo, jam shumë në regull me këtë pjesë. Tregon pak kur ke qarë për hirtë fundit? Mbro. Pse? Se di. Apo vetëm i e prek, kështu, pak emocionale. Unë qaj shpesh, ndoshta edhe kur dëgjoj një këngë, ose kur shoh një film, ose kur lexoj diçka. Jam një natyrë që nuk mërzitem pse qaj. Lotët e mi pasqyrojnë shpirtin tim. Kështu që qaj shpesh. Alketa, cilat janë tri gjëra që ti mbanë gjithmonë me vete? Zemrën e pastër, pak poetike. Nëse do objekte? Po. Telefonin, cilësin e makinës, edhe kartelin. Okej. Pa cilat nuk... S'munesh me funksionu. Jo. Në shtëpi, si përfundim, kush është bosi? Dy deshër. Unë dhe bashkëshorti im jemi e njëjta shenjë horoskopit, kemi të njëjta të ëndrat, të njëjtin botëkuptim, të njëjtën aventurë jetësore. Imagjino. Fëmijët i kemi shenja të ndryshme, por... s'ka bos. Ne o të gjithë jemi bosa, ose asë njëri së është bos. I vogli po na përpin, tash, normalisht me kërkesat e veta. Vajzat i kemi princesha. Do shta folea do të dhëja, se
Kolega është pak ma gango si në shpi. Okay. Po thu që me bashkëshortin edhe shenjat e horoskopit keni njëjtë? Jemi totalisht njëjtë. Rastësi, apo e ke do ashtë gjithë me pas një bashkëshort që është që ka që njëjtë? Kur në jetë nuk do t'a kisha marë një bashkëshort të njëjtë të shenjë horoskopit. Imagino dy dëshur që bëjtë brinat bashkë. Vetëm imagino sa e vështirë është jeta për mua. Dhe në të njëjtë në kohë për ata. Po reflekton ashtu, po hajtë. Pak shaka, por e bukur, por natyrisht kur ke atë njëjtat karakteristika si personalitet, si personazh, e vështirë. Kur jemi tek partneri, një deklarat që e ke bo së fundmi në Plan Kosovat, pikërisht në televizionin tonë, është bo shumë virale. Kjo deklarat, si pasi, një mesaj për krejt gra që partnerat i shohin vetëm nga ana materiale, a është? Ta mujna me që i qashtu? Në fakt, unë e kam thënë ashtu si kam ndjerë dhe ashtu si realisht e kam jetën time. Po, ashtu është. Por për mua ka qenë një deklarat shumë serioze. Pa marë parasysh si e kam parë njerëzit, por i kam parë dhe komentet që përgjithsisht kanë qenë shumë pozitive në raport me dashurin dhe paran. Për mua, paraja është mjeti dhe jo qëllimi, dhe unë kam pas qëllime për jetën time gjithmonë, nuk i kam përdorur mjetet, paraja është një mjet për të përdorur. Dashuria gjithmonë triumfon në çdo etapë, në çdo gjë, në çdo hapësirë, horizont, kudo që je. Algeta, ta shë e mendon, qëka i kishë thunë vitës para 10 viteve? Nuk e di, para 10 vitesh unë kam qenë 27 gati. Kështu që e rritur edhe atëherë, por kam qenë dukshë më revolucionare si natyrë, më krye ngritëse. I kam parë gjërat pak më ndryshe se që shoh sot. Sot nuk më pengojnë gjërat që mund më kem penguar para një 10 vitesh. E kisha thënë, qetë se gjithçka rregullohet pak me durim. Durimi është pjesa ime karakteristike e personalitetit. Filmi që ndoshta i përafrohet më shumë për shkrimet e jetës tënde. Oh. Blinera, unë nuk shoh shumë filma. Okej. Okay. Nuk kam kohë të shoh filma. Ndoshta maksimumin e mundshëm, një 10 minuta të një filmi, nuk mbaj mend për jetë vërtetës kur kam parë një film komplet. Për 10 minuta nuk të ka prafru asnjë. Po ma merr me ja që jo, se s'mundesh me u kontaktu. Ndoshta me romanet mund ta kisha bërë lidhjen, kam një mundësi më të mirë me bërë lidhjen okay, me romanet, po me librat, jo. Jeta pas meje. Okej. Okay. Unë nuk i zvarritem jetës, kështu që në rregull jemi. Kur ke dhënë shansë të dytë për të fundën herë? Mbrëm. Wow, gjithë shka pas ka ndodhë mbrëm. Për që ta pëm doke një intervjist ekstra. Për shansën e fundit, pse ke qa? Sepse, kur je nën, ti jep shanset të dyta, të treta, falë shumë, qanë, edhe rifilon, e njësë gjithmonë nga fillimi marrëdhënien tënde me vezhlit e tukë. Kështu që, po, nëse ka bërë dikush një sherë, nga ata të tre, unë ja fali. E di këtë e është. Sa vitë o bënë në ekran? Cila është në të shta ajo gjëja më e keqe me punu në ekran? Oh, nuk ka gjë të keqe të punash në ekran. Është gjëja më e bukur që dikuj që do këtë profesionin ndodhë. Ma kanë thënë shpesh njerëzit, mendoj që realisht është ashtu që unë ndjej profesionin, ti me kam dhe pasion, edhe, s'ka, 26 vjetë tashmë në ekran, 25 konkretisht, por llogarisë edhe një vjet të luftës atje, po, 25-6 vjetë në ekran, shumë. 25-6 vjetë, për thua. Po cila kishë me qenë arsyeja që ndoshtë ati i kishë e lonë lajmet, nuk ishe mirë më me to. A mund të ndodhë kjo? Nuk e di, a mund të ndodhë? Unë kam pasur oferta të tjera pune, sepse jam shkolluar për tjetër drejtim edhe. Kam mujt me bo qëfar do lloj pune që kam dash, po... televizioni, prezentimi, gazetaria... është këtu dhe nuk e di për cilin arsye në bot do të mund të leja gazetari. Nuk... ose lajmet, ose... Po thu që prej nuk profesionit kam... nuk ide. Hesh dorë kur se se. Me djumin a i kishë ndru. Jo, njeri ju lidhet me dikë, unë jam monogame si nati. Dhe në raport me jetën, realisht kam pas edhe mundësit të tjera, por radio televizioni Kosovës është
institucioni imi shpirtit, lëvoja ime e zemrës, me cilën jam mishruar tash shumë vjet. Nuk kam punuar në këtë profesion për para. Nuk më ka sjell para këtë profesion dhe as përfitime materiale. Nuk e kam përdorur kur televizionin për të pasuruar. Nuk kam njohur një gazetar të pasur. Realisht, gazetar të vërtet të pasur jo. Cili është ndoshta një moment më i sikletshëm që ty të bjen mend kur bëhet fjalë paraqitje tua televizive? Ka plot. Një, që po kujtohet tash. Ajo kur vendosja 12 dhe bie në tavolinën e lajmeve vate 727 karat. Pak shaka. Ose gabimet e tjera kur nuk lexoj dot një emër siç duhet. Ose ndodhin gjëra të ndryshme, të vogla, por jo të rëndësishme shumë, me thënë të drejtën. Përmbajtësorët ju kam kursyer gjithmonë gabimeve që kanë peshë dhe përmbajtjen. Të pyta ma herët për kolegët, po tash po du me kalu pa kohëna profesionale e tyne. Në thuaj. Cilin prej kolegëve i kështë rëndit të parin sa i përket prezentimin të lajmeve? Oh, ka shumë prezentus të mirë. Prezentus i mirë i lajmeve dhe i pari për mua në listë është ai që di të lexojë mirë. Ne të gjithë dimë të lexojmë, por ai që di të interpretojë mirë, të transmetojë mirë lajmin me besim tek publiku, për mua ai është prezentusi më i mirë. Për meradhi të fundin s'po të pës, apo me të pyt? Jo, ai që nuk di të lexojë. Për mua njerëz që nuk din të lexojnë edhe mes rreshtash kanë problem gjuhën e komunikimit me ta. Përgjithsisht një. E kam një pyetje për profesionin tjetër që e kështë gjitha alketa, po s'po t'a bëj se the që nuk e ndronë gazetarin, kështu që s'po du me t'bo presion za i brojë kësaj pjese. Mund të isha mjeke. Apo? Aha. Se pyetja jam kja, a kështë marrë naj profesion që është nashta pak ma ndryshe se serioziteti lojmeve? Po... Jo, mund të isha mjeke, me thënë të drejten. Shumë pjestartë familjes time janë në fushën e mjekësis, unë isha njësë për atë fushë, degenerova rrugës për gazetari. Kështu që, jo, absolutisht me shumë bindje them që mund t'isha mjeke dhe duaj që njëri prej fëmijëve të mi të pak të nda trashëgoj këtë gjë të bukur që e kam në shpirt. Mirë, po çka preferon ti me bo në kohë të lirë? Unë shkruaj, lexoj, shkruaj, herher pikturoj, herher vrapoj. Preferoj që të merre me shëndetin tim mendor, që është tepër e rëndësishme, sepse një grua me shëndet mendor normal dhe me edhe një nën pra që më tepër e lumtur dhe me identitet dhe me personalitet dhe me dëshirë për të jetuar dhe për të edukuar fëmijët e vet është tepër e rëndësishme sot. Prandaj shëndetit mendor i kushtoj rëndësi shumë të veçantë edhe në paraqitjet e mia televizive kur kam mundësi tek hapësira e librit sidomos, që zgjedh libra psikologjik. Edhe është mirë që të mirëmi me veten. Theo. Jo shumë në qendra estetike, nuk jam ajo e qendrave estetike, po thjesht të mirë me veten dhe ndërgjegjen time qetësinë shpirtërore. Filma sa që shikon, seriala, a shikon ndonjëherë? Apo s'ke kohë as për këto? Aq më pak seriale. Do të thonë nëse nuk mund të arrit të shoh filmin Oppenheimer, për cilin kam diskutuar shumë edhe në studio, edhe filmi që mori shumë trofe në Oscarin e si vjen. Imagino për serialet, s'kam shansën. Nuk kam mundësi. Po du pak më më tregu për një telefonate cila kur e sheh, të bën nervoz pak. Oh! Ta caron. Mua më trasin në telefon njerëzit që përgjithsisht kam marrëdhënie të mira dhe me njerëzit që kam marrëdhënie të mira nuk acarohem. Kote fundit më ka bërë nervoz në shta telefonata nga shkolla e fëmijëve. Okay. Se e dita që njëri prej tyre mund të ketë bërë një sherr. Në minimumin e mundshëm. Po shpresoj për sinqeritet. Po pas më një telefonat të tillë. Jo. Po them se nuk ndodh, por ha për ha. Pyetja e fundit. I ardhëm të fundit. Ka shpejt? Shumë shpejt, po i ardhëm. Hajde. Cila është ndoshta një diçka që kishe thonë drejtuar shikuesve të tu që deri tash nuk e pas mundësi për shkak të seriozitetit të punës me jau thonë, ekranin e privis, shrizoje. Që është një emision fantastik edhe që ka shikushmëri edhe që ju kam përgjiz kësaj pyetje, këtyre pyetjeve shumë personalitete, që ati lërsoj pa diskutim. Jo, diçka të jashtëzakonshme me thonë të drejten, ideja që punojmë çdo ditë për
ndërtimin e vetës tonë, dhe kur nuk është mjaft për të realizuar vetë vetën. A ditë për mendon që je i realizuar ecë, për gjithë të ditë punon, ndërto vetën, hap horizonte të reja. Për shembull, unë gjatë këtyre viteve të fundit e kam kuptuar një alke tjetër për brenda me, diçka që së kam ditur që e kam, një fuqi tjetër shpirtërore, njeri u hapet, ndryshon, bët kuptimet, natyrisht që ndryshojnë tek secili individ, por le ta njohim veten më në thellësi. Edhe kjo arrihet përmes librit, kjo arrihet përmes shëtitjeve, udhëtimeve, sepse është një lloj edukate, arsimimit. Vajza, shkollohuni, lexoni shumë, vajzat e vogla po flasin ato të mëdha, ti din punë veta. Po kam shumë mendim serioz që vetëm emancipimi i gruas, i gruas shqiptare në përgjithësi është një qelësi i madh drejt realizimit të aspiratave. Prandaj, shkollohuni përpara se të ndiqni dëshirat e tjera. Alketa, kjo ishte 25 pyetjet e privës për ty. Biseda shkoi vaj, edhe Edita nuk dyshoa që shkon ashtu me një personazh si ti. Vaj në qka? Vaj... Qka po thute? E kemi atë të bukurën me vaj në. Po mirë. Shiko, ku të kesh punë bësh me njerëz të profesionit, ta din hallin është. Sidomos kur njerëz të profesionit janë të ëmbël faca ti. E vlerësoj shumë. Faleminderit që ishe në prive. Faleminderit dhe ty.